Zëri I diasporës nga Madiana Nuregjini. Window Radio. Përshëndetje të gjithë dëgjuesve të Radio Son, e mirë se dëgjohemi sërish në këtë të diel të nxehtë qershori. Unë sot jam shumë e lumtur, jam shumë e kënaqur sepse e ftuara e sotme është një vajzë, është një grua e fortë, ajo quhet Erida Petriti, jeton në Itali prej 28 vitesh, është autore e 3 librave në prozë, si në italisht, dhe është një lexuese me zë të lartë për publikun italian. Erida vjen nga një familje persekutuar nga regjimi me gjyshin të vdekur në burg, eshtrat e të cilit ju dhan familjes mbas 17 vitesh. Ka 2 brenga, 2 kauza për të cilat lufton, Shqipërinë dhe të përndjekurit. Mirë se erdhe Erida Petriti, kënaqësi tu kemi sot në valët e Radio Son. Mirëmbrëma, Nadiana, dhe Mirëmbrëma. Faleminderit për ftesën e dashur. Faleminderit ti që pranove ftesën tonë. Falenderoj dhe dëgjuesit që do të jenë të pranishëm në këtë bashkëbisedim. Doja t'ju thosha që është nder për mua të jem pjesë e zërit të diasporës, si grua që ka jetuar në emigrim prej 28 vjetësh. Isha vetëm 21 vjeç kur erdha në Itali, kështu që më shumë se gjysmën e jetës e kam kaluar larg vendit tim. Okej, me që jemi këtu tek pjesa e emigrimit të Erida, ne normalisht fillojmë me një prezantim të shkurtër, fillojmë me jetën tonë në Shqipëri. Domethënë, ku ka lindur Erida? Çfarë ka studiuar dhe pse e vendosi të emigrojë? Atëherë, unë kam lindur në Kurjan të Fierit, sepse ishin atje familja ime ishte persekutuar, e shpërngulur me forcë nga qyteti Beratit, sepse nuk ishin të mitë, nuk I konsideronin të denjë të jetonin në qytet. Kam jetuar atje deri në moshën 14 vjeçe dhe më pas u transferova në Berat, që aty pastaj kam shkuar në shkollë në Tiranë dhe prej andej kam ardhur në Itali sepse për të ndjekur tim shoq që jetonte këtu. Po. Vazhdo, doja të thoshe diçka pa merak. Vazhdoja biseda jonë shumë e lirë. Doja të thosha diçka në lidhje me emigrimin. Ne që emigrojmë, ti e di shumë mirë sepse je si unë. Është jeta është e vështirë, po jo vetëm nuk është vetëm ajo për mirëqenia ekonomike apo vështirësitë ekonomike. Ne si gra na duhet të krijojmë një identitet të ri. Është sikur me forcë të shpërbahemi në mirat copa dhe ato copa ti ndërthuri me pjesë të tjera dhe të gjejmë vendin ton, të krijojmë, të gjejmë vendin ton këtu ku jemi. Dhe kjo është, mendoj, pjesa më e vështirë, sepse gjitha këto vështirësi, të gjitha këto shpërbarje, ne nuk kemi pranë dashurinë e njerëzve tanë, një përqafim, ne duhet I përballojmë të vetme këto gjëra. Dhe atëherë flas 28 vjet më parë, kjo ishte shumë e vështirë. Edhe pastaj të përballesh jo me vështirësitë ekonomike, me gjuhën, me atë shpërnguljen e rrenjës, me mungesën e miqësisë, po pastaj përplasesh edhe me racizmin dhe venet ku unë jetoj, është Veriu Italis ku jetoj dhe unë, po këndo një episod se jemi shumë racist në këtë të veriut tonë. Që të kujtoj në një episod I përjetuar, mund të të na I thuash. Po, patjetër. Unë do t'rregoj 2 episode mendoj të shkurtra. E para ka qenë, isha 21 vjeç, kisha filluar punë në një bar, punoja si bariste. Edhe kisha larg nga shtëpia, ishte në një qytet tjetër. Merja autobusin në mëngjes, edhe kthehesha në drek po me autobus. Atë ditë e humbas autobusin, edhe më shikon një grua, po 21 vjeçe, më shikon një grua nga balkoni. Shpirt më thot mua, e humbe autobusin, I thash, mos ki merak, thot se t'jap unë bicikletën e vajzës. Edhe në atë momentit them, jo, mos u shqetësoj, thash se unë jam shumë larg, nuk tu banoj larg, kështu që nuk atë më duhet bicikleta se nuk shkoj dot. Ajo kur dëgjoi theksin, u drodh edhe më tham,
Jo, nuk më tha gjë fare. U fut brenda, mbylli derën e ballkonit, u fut brenda dhe hapte dhe mbyllte perden sikur po shikonte një UFO dhe jo një vajzë 21 vjeçe. Kaq opinion të keq kishim ne shqiptarët. Ku ishe ti Rita, në Mogliano Veneto? Ke ardhur direkt? Atëre, jo, në fillim banoja në Roncade, po në Veneto, që andej u transferuam në Mogliano. Mogliano si mentalitet është më i hapur, po me sa më i madh të jetë fshati, aq më i hapur është mentaliteti. Të vërtet. Po megjithatë edhe këtu ka pasur episode racizmi, për shembull që andej pasi isha larg, thash hajde se po kërkoj një punë këtu në Mogliano. Dal xhiro me burrin, shikoj rrugës, gjej një gjelateri, një shitje akulloresh. Edhe kishte vënë atje një kërkojmë punëtor, kërkojmë shitse. Futem brenda, i them, shikoj, unë jam e interesuar për atë vend, më thoni, thash çfarë rekvizitë, çfarë kërkesash keni, thash unë, edhe pagën e gjitha. Tha mua, po ti nuk je italiane? Jo, i thash nuk jam. Po ne këtu tha duam vetëm italian. I thash vërtet? Po, po mirë ja bëra natë për të na shmangur këtë, i thash po shërimin mund ta shkruani atje vetëm italian. Asaj i erdhi keq se pa dhe mënyrën se si u ktheva, edhe më tha, mund t'ju ofroj një akullore? I thash, jo, nuk kam ardhur këtu të kërkoj lëmosh, i thash, kam ardhur të kërkoj punë. Edhe kam dalë gjithë krenarin nga i vend, po me zëmë. Po nuk e shkruajnë dot, se me ligj nuk e shkruajnë dot që pranojmë vetëm italian. Po ne, se më keq për ta, do më thënë, më keq për ta. Jo, po tani opinioni kundrejt shqiptarëve ka ndryshuar shumë. Dhe jemi komuniteti më e them me krenari këtë, më i integruar këtu në Itali. Edhe sepse ne në fillim ishim shqiptarët, ishim baras me hajlutër, që merren me drogë, me prostitucion, edhe që vidhnin nëpër vila, ajar me këto gjëra. Dhe unë mendoj, Po, besoj sepse ishim kështu, sepse ndoshta në vitet, domethënë Italia u bë vend emigracioni me ne, domethënë anijet e para që erdhën ishin tona dhe këta nuk ishin parë ndonjëherë, për sigurisht që ne do ishim, domethënë tek ne do ta vinin gishtin. Tani që po vinë të tjerët, na lan rahat edhe kanë me këmerrën, domethënë tani problemi janë ata të tjerët. Deri një farë mënyre, po. Ishte kjo, por ama mos të harrojmë se rrugët e Italisë dikur, e them me zemër të thyer, por rrugët e Italisë dikur ishin me vajzat tona që i nxirrin me forcë. Edhe unë them në këtë aspekt gruaja shqiptare ka luajtur një rol shumë të rëndësishëm, sepse kam bërë punët më të rëndomta edhe ato që kishin shkollë të lartë, edhe aty duke bërë pastrime shtëpisë, një me universitet që vente pastrim shtëpie, domosdo do jepte kulturën, i shikonin si ishin të edukuara, si e bënin punën me dashuri dhe respekt, edhe pse si ishte puna për të cilën kishin studiuar. Dhe kjo ishte sikur e pastruan atë opinion. Dhe njerëzit më në fund na njohën për ata që ishim. Po, pastaj është edhe kjo që thua ti që erdhën edhe emigrantë të tjerë dhe na lanë në rehat. Kanë me çfarë merren, domethënë. Jo, më kujtohet se në një festë, më kujtohet që ne kemi në një festë shqiptare këtu në Padova që ku ka marrë pjesë edhe një zëvendës kryetari i bashkisë sonë që është sicilian, edhe e para gjë që tha ju falenderojmë që erdhët ju shqiptar, se para jush e kishin me neve i natin, domethënë. Që domethënë njerëzit janë aq të gjitha, jo të gjithë janë racist, po domethënë njerëz nëpër fshatra të mbyllura, ose nëpër zona të mbyllura janë me vërtet aq ignorantë dhe racizmi është me ignorancë shkon krah për krah, edhe ajo frika domethënë duhet të gjejnë gjithmonë dikë sipas meje për të ndjerë më superior ose për të patur të gjej një fajtor. Një fajtor. Dikur si thaj në kryetari i bashkisë sonë ishim neve, tha se na thoshin jo terron, jo na thonë gjitha, po faleminderit që erdhët ju shqiptarët se na i hoqet këtë peshë. Tani do të themi afrikanëve rrofsh që erdhët juve se na keni hequr një peshë neve, se kështu po vete kjo punë. Të shkretët si të djalimi vogël, 13 vjeç, thotë Mashi i fyr, thotë që ne jemi të bardhë, thotë se të ishim të zinj, do kishim hequr të zitë e udhirit. Po të imagjino të ishe e zi, të ishe gej, të ishe mos fillojnë pasaj sa do kishim hequr. Megjithatë racizmi, ne vim me si shoqat, kemi shkuar poshtë në Sicili në një festë, e po tregoj një episod edhe unë tani se biseda kjo intervistë është kështu Erida që mos u çudit,
është shumë e hapur. Ula në një stol me disa pleq, bëm disa muhabete, si je andej këte, kur njëri tha, ti tha, e ke theksin si nga Veriu, tha, nga Veriu e ti po, thash vi nga Padova, pa i thënë origjinën. O, jo, tha, më kishe thënë, tha që vije nga Padova, ti tha, do isha ngritur nga stoli, për të thënë që edhe këta, edhe këta italian të jugu nuk durojnë dot këta të Veriu, do me thënë, është bërë një çorbë, me gjitha ta, do me thënë kudo. Ekziston racizmi edhe në forma të ndryshme. Po, ka forma të ndryshme, po besoj se... Sidomos për ata që i mbajnë, sikur janë, që i mbajnë më të ullët, që janë ekonomikisht të ngritur, që nga ana sociale nuk kanë një pesh, ajo është atyre rëndon më tepër. Me ne shqiptarët mendoj se hahen, sepse ne kërkojmë të ngjitemi sa më lart. E kemi në ambicjen e kemi. Të bëj një pyetje, Rida, në Shqipëri ka racizëm sipas teje? Ne shqiptarët me njëri tjetrin. Ne me njëri tjetrin e kemi smir, të them të drejtën, po edhe kështu. Po, edhe të themi edhe atë, ka edhe me shtresat, me një fjalë të dorës zezë, e shprehin. E kemi, po. Okej. Rida, ti ke ardhur 21 vjeç në Itali. Po thuaj se gjysma e jetës tënde është në Itali. Ç'a mban mend nga fëmijëria jote në Shqipëri? Sepse the që ishte një shtres e përndjekur dhe unë besoj se shtresës tuaj akoma edhe sot nuk i është dhënë drejta. Po, nuk i është dhënë askush, nuk ka paguar për çfarë është shkaktuar kësaj shtrese. Jo vetëm tuajës, por edhe shumë të tjerëve. Tash nuk e di, unë nuk i njoh mirë shifrat, nuk e di nëse ka shifra, besoj duhet të jenë, por janë shumë, domethënë. Shifrat janë të përafërta, të supozuara, sepse nuk është asnjë gjë e saktë. Si nga të vdekurit, se kemi akoma sot e kësaj dite njerëz që akoma nuk kanë gjetur eshtrat e të parëve të afërmve të tyre për t'i varrosur denjësisht, të hedhin një grushthe apo t'i qajnë në një varr. Gjithatë, nga fëmijëria ime, unë jam munduar gjithmonë ta shmang si argument, edhe pse kam shkruar shumë. Në fakt, libri i dytë quhet Riflessa in uno specchio rotto, reflektuar që të thyer, është të shkruar italisht, sikurse the edhe ti më parë, edhe përmban tregime të jetës time që nga rënia e fëmijëria apo rënia e diktaturës, edhe pse pastaj ka flashback sa më përpara dhe më pas, deri tek emigrimi. Këto janë ato tregimet. Disa janë autobiografi dhe disa janë ngjarje të treguara, po megjithatë të jetuara, jo të shpikura. Për mua shkrimi është, si thua, e kam terapi. Nëse më përpara të flisja për atë çështje, për ato kujtime, më zinte, bllokohesha, nuk arrija dot të shkoja më tutje. Tani flas, mendoj me qetësi, edhe pse ndonjëherë më shpëtojnë lot ose dhe ato pyetje që them, por pse? Një kështu episod, unë të them drejtën, fëmijërinë time nuk e di pse, po e kujtoj me ngjyra gri. Sikur nuk ishte ngjyrosje. Më mungojnë ngjyrat gjatë fëmijërisë. Mbaj mend atë, ndoshta nga që mora goditjen që e vogël, unë që 6 vjeçe sa kisha filluar shkollën, isha klase parë, me fjalë, vete kthehem nga shkolla vete në shtëpi, edhe më thot gjyshja, ik, më thot mua na merr çik bukë te furri, blinim bukën te furri i bukës, atje në fshat. Vete atje shikoj shoqen time të klasës që ishte bija e antarit të partisë. Të fshatit. Edhe ishte me një dy të tjera ajo. Edhe unë atë moment, po ku i dija unë kush ishin, e përshëndesin ngre dorën me atë ndrojtjen, edhe ajo më buzëqesh me ndrojtje, ma ngre dorën dhe ajo, në atë moment kushëriri i saj, që ishte
më i madh, klase 4 keq mund të ketë qenë, 5-ta, 6-ta, më shumë jo, me sa mbaj mend tun, ka nxjerr llastiqet edhe më ka qelluar, më ka thënë ti polake, mos i fol kushërirës time. Edhe unë, edhe sot e kësaj dite kam shenjën. Wow, po, këta e kam, që unë as vija fare të shtëpia, isha shumë e mbrojtur në ambientin shtëpiak. Kurse atje pastaj aty, edhe ndoshta dhe kjo më bëri që unë ndoshta dhe u vetë izolova, por edhe mbaj mend ato që për çdo gjë kulake, ose kur lexoj në libër kulakët kështu, kur kthesh gjithë klasat më shikonin mua, thosha o Zot. Këto janë. Kjo është një kujtim që solla pastaj. Brividi, do më thënë drejtërima. Nuk doja të ngjallja në shirë, po sjell një fakt, me qenë se më bëre si pyetje. Po, besoj se edhe këto do më thënë janë pjesë e identitetit tënd, edhe ndoshta është edhe mirë edhe ti flasim, edhe ti i ke shkruar në për libra, unë di që ke shkruar disa libra, para se të shkruaj librat ke botuar edhe në për antologji të ndryshme. Po, edhe kam botuar këtu në Itali, që kam fituar në për konkurse letrare. Edhe veç asaj unë jam lexuese me zë të lartë, po një herë në vit kam publikun Moljanez të qytetit ku jetoj, unë e adhuroj, më kanë dhënë shumë nga ana shpirtërore, unë quhem Moljaneze e adoptuar, dhe ata më konsiderojnë vajzën e tyre, për çdo gjë kur bëj lexime një herë në vit në rastin e biblioikit që është kjo për të promovuar leximet nëpër biblioteka, unë kam lexuar tregime të mia të pa publikuara ndonjëherë. Dhe zakonisht këto kishin të banin me jetën time në Shqipëri, dhe pastaj linte edhe debati. Flisnim për diktaturën, flisnim për prostitucionin, kemi folur për çdo argument, diskutonim sikur të ishim një familje. Kështu që këtë ja kam borxh popullit moljanez. Të kanë dëgjuar. Po, edhe veç asaj kam bërë edhe një prezantime librash, kam bërë më shumë se një këtu në qytet, po kam bërë edhe një event kështu ku fola për diktaturën në Shqipëri. Kanë 2 shkrimtarë që më kanë prezantuar, kurse relator ishte miku i familjes Roberto, shkrimtar edhe ai, edhe ka sjell historinë e Shqipërisë që në kohët e Romës së lashte deri më sot. Pastaj kam lidhur me atë çështjen e familjes sime, për pastaj edhe jemi zgjeruar, pastaj duke folur edhe për ato çka kishin ndodhur, për vrasjet, persekutimet, ato dënimet pa gjyq. Ka zgjatur ajo një 2 orë e gjysmë, ajo mbrëmje, edhe më në fund ai e di si tha, unë jam i majt, me bindje të majta, tha. Po kur dëgjoj e ridën se çka ka pësuar, i bëj pyetje vetes, a jam unë në atë anën e dur, apo duhet të ndryshoj objet? Po, apo duhet të ndryshoj preferencë, me një fjalë. Edhe aty mu duk se diçka me ato bindjet e mia, me mënyrën time të folurit, me ato që dhash nga vetja ime, unë dhash një kontribut për demokracinë. Me ato pak sa munda, me një fjalë, e dhash këtë kontribut. Edhe sepse unë besoj, domethënë nuk ka të bëj me të majta apo të djathtë njeriu, duhet të jetë njeri në qenien e vet, por është e vërtetë. Për fat të keq. Kush ishte, nuk më kujtohet, ka qenë një autor italian që ishte i majt, dhe kur e pasi mori komunizmi, tha, unë isha kundra fashizmit, tani jam kundra komunizmit. Si është e mundur ta që unë që jam njeri, gjendem pa identitet, nuk e gjej dot veten këtu, thoshte. Kështu që është vërtet ajo që po thua, po. Është e vërtet, sepse me të vërtet kanë humbur disa principe bazë të njerëzimit sot për sot. Imagjino pasaj ti ndash ata në të majtë e në të djathtë. Ti në 2022 ke publikuar librin e parë, që flet për legjenda e Rozafës. Po, i paske kontrolluar. Hyra i qikë, mora disa të dhena.
kam publikuar po librin I parë është ajo që flet për legjendën e Rozafës, është një histori që më është treguar kjo legjendë më është treguar nga mami im kur isha 9 vjeç. Edhe të betohem, më ka hequr gjumin atëre. Edhe mendoja që e vogël thosha që të kisha mundësi të shkoja atje, ti thosha atij që me fjalë vllajt vogël, shikoj që ata të tradhtuan, bëj këtë, bëj atë, duhet ta bësh për fëmijën, duhet ta bësh për grua. Edhe të gjitha ato kur u rrita e solla me këndvështrimin e një të rriture. Dhe ky libër është prezantuar edhe tek Nuvoleta, tek ajo shtëpive botuese të mëdha, të vogla dhe të mesme në Rom. Kanë qenë të pranishëm Rando De Vole si sociolog, dhe Anina, sot I math, nuk më kujtohet mbiemri asaj, se aty e ka. Latanci. Bravissima, ja tani se më shpëtoi. Ajo mbiemri I saj. Kritike leterare, kritike letrare, Ana shumë. Kritike letrare, është shumë e zonja, shumë brava. Edhe e kam prezantuar veç asaj, vajta edhe në Bologna, në Trieste, po them ky ishte vendi më. Edhe këtu bazohen tek legjenda e Rozafës, po e sjell në çelës modern, ku vajza e rritur nga një babysitter shqiptare, vete dhe të gjej ato të dhanat e legjendës, ta vërtetojnë nëse është e vërtet, sepse ka edhe vende të tjera që pretendojnë se legenda jona është e vendit të tyre. Edhe kjo, kur shkon atje, përjeton sikur po ndodhte në atë moment, çdo gjë. Kjo është e veçanta që kam sjell legjendën tonë për mos të humbur gjurmët në këtë çelës modern, ta bërë të njohur edhe këtu në Itali. Edhe libri I dytë titullohet Riflessa in uno specchio rotto, reflektuar në një pasqyrë të thyer. Okej. Ku mund t'i gjejmë këto, ne mund t'i gjejmë edhe online? Këto gjenden si në Amazon, po edhe në për shtëpiat botuese, mjafton në këto librarit, mjafton të shkosh atje me titullin e librit ose me emrin e autores edhe u asjellin pa problem. Por unë këshilloj për librin e dytë, këshilloj ato Amazon se nuk është se ndryshon shumë kopertina dhe është 2 euro më pak. Janë të përkthyer në shqip apo vetëm në italisht? Jo, nuk janë. Atëre, unë I kam përkthyer vetë dal nga dal në faqen time, diçka kam sjell aty, në fakt, po sjell edhe tregimin tim të dytë që hap librin tim të dytë, këtë përmbledhje me tregime, është një tregim I gjatë, edhe flet pikërisht për ato trauma që kam kaluar gjatë fëmijërisë dhe adoleshencës, I sjell me një çelës I romantizuar më çelës letrar. Okej, është ajo më fal. Është ajo që rri dhe reflektoj. Reflektoj me veten edhe me ne, pa merak. Është ajo me fjalë që nuk ke shpëtim nga e shkuara. Ne u munduam të iknim nga I vend për të harruar ato që kishim hequr, për të shëruar plagët. Po e kuptojmë me kalimin e viteve dhe sot po shikojmë më shumë se kurrë që nga e shkuara nuk shpëton, të përplaset ajo në një mënyrë apo në një tjetër, të përplaset në surrat. Në vërtet, na ndek gjithmonë pas. Unë di që edhe Erida shkruan edhe poezi apo prozë? Ndoshta prozë. Herë pas here, unë jam për prozë, po herë pas here shkruaj edhe poezi kur ka arritur, kur dua diçka ta përmbledh, sepse poezia është esencë, unë e konsideroj si një foto e përbërë prej fjalësh, edhe ti mund ta shikosh sa herë të duash. Kështu që herë pas here sjell edhe poezi, po. Atëherë, një shoqja jote, që quhet Mereme, që nuk mundeshe sepse po punonte, na ka dërguar, donim të ta bënim surprizë, një prozë, ose 2 mduke, këtu duhet të më ndihmoj Bledi, nëse Bledi ka gati. Edhe ne do t'i dëgjojmë së bashku dhe pastaj do ta komentojmë. Nuk e di se kë ka zgjedhur Bledi si të parën, por atëherë po pres.
Merieme është një nga lexueset, një e apasionuar pas shkrimeve të mia dhe lexon her pas here. Po, mund të na thuash derisa Bledi ta bëj gati, kush është më vërtet, kush është Mereme që më ka kërkuar gjithë ditën që donte të bënte këtë surprizë ty për të donte t'i lexonte vet, por nuk mundeshe për fat të keq tani se punonte në këtë orar. Edhe na çoi disa linke. Nuk e di unë se ajo më ka lexuar më shumë se një, nuk e di çfarë u ka dërguar. Jo, atë se di ti, po Mereme, dhe thosha 2 fjalë për Mereme nëse. Merjeme është një vajzë nga Elbasani që jeton në emigrim, jeton në Greqi. Është ajo u jep sa është mikja më e mirë them unë autorëve. Jo vetëm mikja, Jo, e autorëve, sepse ajo merr gjithmonë edhe është shumë e ndjeshme, merr poezi, shkrime, edhe u jep hapësirë, duke i dhënë za u jep hapësirë njën më shumë. Okej. Në rregull, Bledi, jemi gati. Çka ka zgjedhur Bledi? Të shoh. Në emër të dashurisë, nga Erida Petriti. Ua, më në fund ta pam fytyrën. Thiri Lida me atë zërin e saj të hareshëm, ndërsa hapi krahët dhe më mbështolli në një përqafim të ngrohtë. Kishin kaluar vitet të tëra që nuk ishin parë, ndoshta më shumë se një çerek shekulli. Unë ishe larguar prej kohësh nga vendi im, pa ndjer as dëshirën më të vogël për të mbajtur gjallë lidhjet me miqësitë e dikurshme. Jeta me rrjedhën e saj të pamëshirshme më kishte marrë me vete, duke më shtyrë gjithnjë e më larg kujtimeve. Lida, përkundrazi, sipas sa kisha dëgjuar, ishte larguar shpejt nga atë dheu, por pas disa vitesh ishte kthyer për të mos ikur kurrë më. Nuk ishte mundur ta duronte peshën e jetës në vend të huaj. Atë ndjesinë e vazhdueshme të të qenit e huaj. Atë vështrimin e ftohtë dyshues që të ndjek në çdo hap. Sikur në çdo çast të duhet të provoje kush je, ç'vlerë ke dhe pse meriton të jesh aty. Pasi shkëmbyen disa fjalë për jetën tona, nisa ta pyesja për shokët dhe shoqet e dikurshme. Disa prej tyre i kisha takuar rastësisht sa herë vija për të vizituar prindërit. Por takimet tona kishin mbetur në kufite një përshëndetjeje të ftohtë, të thënë në shumë përmirësjellje se sa nga dëshira për të ndalur e kujtuar. Me Lidën ishte ndryshe. Ajo kishte qenë gjithmonë e papërkullshme. Edhe kur ndije e lënë me njan, nuk tërhiqi derisa ta detyronte tjetrin ta vinte re. Të njëjtën gjë bëri edhe me mua. Sa herë përpiqesha të justifikohesha, duhet të iki, kam punë, më pret dikush. Ajo më priste shkurt pa e humbur qetësinë. Sot anulloj të gjitha. Nuk kam ndërmend të pres edhe 25 vite të tjera për të takuar. Buzëqesha para këmbguljes së saj. Ashtu, me duart e kryqëzuara pas shpinës së njëra tjetrës, unë nisëm drejt barit aty pranë. Pasi rrëfyen copëza nga jetët tona, nisëm të flisnim për shokët e klasës. Lida dinte gjithçka. Më foli për sukseset e Eraldit, për biznesin e Bleonës, për familjen e Sajmirit, për karrierën e Gjoanës, për jetën e Levës, Mirës, Mandit, Arditit, Anilës, Fiorit. Edhe gjoja me kureshtje, duke ndërhyr her pas here me ndonjë pyetje. Kur mbaroi, ndërsa më shikonte me ata sytë e saj të mëdhenj e depërtues, e pyeta për erën. Digja për të? Ku është?
Lida uli syt për një qast. Pastaj tha ngadalë: "Është çmendur, është çmendur." Përsërita me mosbesim. U dashurua me një djalë, por prindrit e saj nuk e pranuan. E fejuan me një tjetër. Dhe ajo u thye. Tani është katandisur në ditë të hallit. E shkatruan atë vajzë. Mu shfaq me një herë para syve Era. Ajo vajzë e fort, faqe kuqe, me flokët që nuk rrinin kur në vend dhe me atë energji të egër që e bënte të dukej sikur jetonte gjithmonë një hapër para të gjithëve. Kisha ndar bankën me të për disa muaj. Ishte rebele. E quaja shpesh e çmendur. Një herë, një profesor i yni, që u shqente një dobësi të fshetë për të dhe nuk e doronte shpërfilljen e saj, ngriti dorën sikur do ta godiste. Era, në të një mitën e sekondës, ja futi me grush në stomak duke e lënë të përkullur pa frym. Por ajo çmenduri ishte krejt tjetër. Ishte shpërthimi i jetës që i vlonte në shpirt. Ishte buzëqeshja e saj lozonjare. Ishin sytë e gjallë që lëviznin pareshtur, sikur kërkonin diçka që as ajo vetë nuk dinte t'i vinte emër, por që ishte e bindur se do të ndodhte. Vetëm sepse ajo e dëshironte me gjithë qenien e saj. Era është çmendur. Është çmendur. Fjalët më kumboni në vesh. Më duk sikur dikush po më shtrëngon të kraharorin. Mbylla veshët me duar. Një drithëri më përshkroi të tërën. Përse? Pse jemi ende kaq të verbër? Si nuk arrim ta kuptojmë se kur i imponojmë dikujt zgjedhjen e jetës, nuk po e mbrojmë, por po e vrasim. Si nuk e kuptojmë se ka një dashuri që në maskën e kujdesit fshe egërsinë më të madhe. Një dashuri që mbyt. Një dashuri që shkatron. Era është çmendur. Jo. Në atë qast të çmendurit mu dukën të tjerët. Tek ecja në për rrugët e krye qytetit, imagjinoja hapat e saj të humbur, të qeshurën që dikush bërthente si dritë në korridoret e shkollës. Dhe nuk ndjeva mëshirë për Erën. Ndjeva mëshirë për ata që nga frika e fluturimit të saj ja kishin prerë krahët. Rida, Po, ishte pak e gjatë, po ishte kënaqësi për neve ta dëgjonim. derit është merit edhe zërit Merjenes e Me të të muzikës. Edhe zëri jep diçka i shton diçka më shumë. Por mund të na thuash diçka se si lindi, si u frymëzove, çfarë të frymëzon? Kjo është e vërtet. Është e vërtet më është treguar kjo ndodhi. Pastaj i ndërton gjithë kontekstin sepse nuk është se i di detajet, po kjo ndodhi që Era, pseudonim Era është çmendur, mu tregua para 2-3 vjetësh. Edhe më kishte ngelur si
për t'i dhënë zë këtyre personave, e ndjen detyrim. Presh zërin edhe kundra këtij mentaliteti të mbyllur, të prapambetur, që akoma sot e kësaj dite vazhdon në disa familje shqiptare. Që ti nuk mund të marrësh atë sepse ai nuk është i përshtatshëm për ty. Edhe disa e di shumë mirë që përdorin edhe dhunë që ti tu bindesh asaj çfarë kanë vendosur. Ndoshta edhe dhunë psikologjike, ndoshta dikur të garantoj Madiana. Kishte edhe dhunë fizike, thua? Po, dikur jam mos e bindur që kishte edhe dhunë fizike. E di, Rida, pse më pëlqen që po e thua këtë gjë sepse ka edhe Bilesian duke na dëgjuar disa që besojnë krejt të kundërtën, që askush nuk mund të detyroj dikë të bëj diçka. Po unë jam e të njëjtin, e gjeta veten, jo se e gjeta veten, po gjeta shumë historira të shoqeve, të familjarëve, apo të në rrethin ku kam jetuar, domethënë e kam ndier veten dhe ndoshta varet edhe ku jeton, siç e thamë më përpara, sidomos në për vende të vogla apo vende më të mëdha, ndoshta situata është më ndryshe, sepse kemi pasur edhe me disa vajza këtë muhabet disa ditë më parë dhe ishte dikush që thoshte jo, nuk është e mundur, s'kas më detyron dot njeri. Ndoshta personalisht edhe unë jam një sopravvissuta, si i thon, sepse arrita domethënë ta luftoja atë mentalitet, po që ai mentalitet ishte, domethënë edhe është bukur, unë me të vërtet e dëgjova me kënaqësi këtë prozë, tregim, nuk e di se çfarë ishte, po ishte fantastike. Faleminderit. Jo, në fakt ti mund të rebelohesh, o dikur mund të rebelohesh, po ishte me një kosto shumë të lartë, ai rebelim të kushtonte shumë. Është e vërtet që nuk që vullneti është i fortë, çan malet, po kush ato çfarë paguaje ishin, e paguaje shtrenjtë. E këta e ke shkruar në Shqip? Po. To janë ato tregime që kanë lindur në Facebook. Zakonisht në italisht kam tregime të gjata. Po ëndrat si shef? Në Shqip apo në italisht? Bukur kjo pyetje, nuk e kam bërë ndonjëherë vetes, nuk më kujtohet. Okej. Ndoshta varet nga konteksti, kur kam qenë me shqiptari, kam parë shqip. Okej. Bledi, je gati për poezin, prozën, tregimin e dytë, sepse këto janë ato që ka çuar shoqja jote dhe nuk i kemi dëgjuar, tham t'i dëgjojmë direkt në live. Dhe të dëgjoj dhe unë tani surprizën. Okej. Të urrej. E di pse? Sepse më brave ëndrën e dashurisë së pastër. Atë të ëmblën, të bukurën, romantiken, të brishtën, atë që më si pre të fshihet diku, dhe me se të ullët përshpërit fjalë shpirti, që u përkasin dy zemrave, e nuk ta falë këtë dabi. Deri më sot besoja se mirësia ishte e shenjtë, se respekti kishte peshë, se nderi nuk prekej, por ti edhe aty luajt e ashpër. Pas pa kujdese mos thye ekuilibrat e vendosur. Shkele me këmbë të pista mbi këto vlera dhe fillove të luaje vallen e çmendur të së pamoralshmes. Të urrej sepse u talle e hapur me mua, e zëri yt u bë brisk mbi qiltërsinë time. Vështrimi yt më bëri të ndihesha banale dhe në një çast të vetëm me shpërfillje shive çdo vlerë ku besoja verbërisht. Të urrej. E di pse? Sepse kisha dëgjuar për 30 ditë
por edhe për ndjenja faj. Hije që ndjekin njeriu në heshtje, ndërsa tek ty ajo vjen pa pesh, pa krisje. Cinizmi yt është tronditës, e qeshura jote tallse rrëzon muret e brishta të pafajësisë sime. Të urrej. E di pse? Sepse tek ti nuk ka vend ndjenja. Je një boshllëk që gëlltit gjithçka përreth. Një jetje që kur nuk shuhet, që më mban pran jo si grua, por si një trofe të narcizmit tënd. E më në fund të urrej sepse kisha ndërruar një dashuri të përjetshme, një flak që nuk dëgjon të shuhet. Ndërsa ti e kalimtar në trup dhe në shpirt, më përçmon si te impret. Bled pika gjakutët si dëshmi të ekos tënde të sëmur. Pas pak më shirë për dhimbjen që le pas. Autobiografike, por të ju garantoj që nuk ka asgjë Nuk të është. tillë. Jo, absolutisht nisi nga diçka që kisha dëgjuar për një person që tratonte, veç asaj që tratonte, po tallej hapur edhe me personin në fjalë, me atë që kishte në shtrat. Edhe nga kjo lindi poezia e gjithë. Edhe unë është e vërtetë, i urrej antivlerat, i urrej ata që s'ka respekt për familjen, urrej kush të shkel, sepse tradhtia është e rëndë, është po disa, po se më komentuan, komenti parë ka qenë, e shpreh atë urrejtjen tënde me një fjalë, e shpreh në kuptimin e plotë të fjalës. Një minutë Rida, Bledi po më shkruan që nuk dëgjohemi. Aha. Prit një minutë Rida që nuk erdhi. Tani erdhi zëri. Okej, në rregull. Se i kemi direkt mesazhet. Okej. E çfarë nuk u dëgjua? Po mendoj se tha direkt. Jo, besoj se ndoshta Kështu janë, si tash, jo, ndonjëherë kur dua të fiksoj diçka e përdor poezien shpejt e shpejt. Nuk është të thënë që më dali gjithmonë bukur, por ato që shkruaj me shpirt, kështu që janë diçka që ngelet për mua, nuk është se i dua për të publikuar në libër. Me që jemi te publikimi, çfarë ke në mendje? Ke ndonjë libër në mendje për të publikuar? Apo cilat janë projekte, domethënë, cilat ideale do ishte, cilat janë projektet ku po punoni aktualisht? Atëre, unë kam që se hapa Facebookun, shkatrova veten nga ana krijuese, sepse në fakt kam bërë për kauzën, por jam në nivel të rrjeteve sociale, pa kaluar në konkretizim në libra. Gjithsesi kam 2 romane në duar që kanë ngelur për gjysmë. Një është për adoleshentët dhe flet për jetën time në kolegj, në konvikt, sepse unë kam qenë konvikt në vitet 93, 94, një gjë e tillë. Në Shqipërinë, në Tiranë. Po, në Shqipërinë, në Tiranë, po. Edhe flet për jetën time, po, është për adoleshentët. Dhe një tjetër është autobiografike dhe sigurisht patjetër për diktaturën. Ajo brenga ime. Brenga jote. Unë besoj se do ishte gjë shumë e mirë të shkruajnë, të rrëfeheshin të gjitha brengat. Sepse na bën të kuptojnë, domethënë, edhe të tjerëve të cilët nuk e kanë jetuar, të cilët të rrisnin dikur kulak, njerëzve të tjerë të kuptonin se çfarë ndoshta është vonë, po të paktën të dinin se çfarë kanë shkaktuar tek ata persona me një fjalë idiote apo një fjalë
kote, boshe, që ndoshta edhe kalamajt vetë nuk e dinin kuptimin e tyre, por e dëgjonin nga të rriturit e tyre dhe e përdornin. Ajo ishte dëgjoni nga të rriturit. Po, besoj se. E di çfarë është që tamam, siç e the edhe ti më parë, që nuk pagoi askush e para. Nuk pagoi askush. E dyta që nuk kërkuan falje. Sikur nuk ka mbrirje ndërgjegje. Sot për shembull pash në një faqe të një shkrimtari një koment me Enver Hoxhën me grushtin lart. Edhe shikoj këtë shkrimtarin, nuk bëj emra tani, shikoj shkrimtarin që ati komenti kishte vënë një përqafim. Edhe e të mërshme, thash. Edhe i shkrova në privat, i thash, po ai ato bindje ka, unë nuk do ta ndryshoj te 10 vjeç. Ti thash, mund të mos ta ndryshosh te 10 vjeç, po ti vësh përqafimin një, thash. Edhe të më përgjigjesh mua në këtë mënyrë nuk ekziston, ja bëra se ti je i liri, thash, unë po jo mamiku im. Edhe ja bëri jo, po ti kështu, po mundoj të justifikoj, i thash shiko se ne nuk po flasim për jo, ti me një fjalë je diktatore, se po më vë përballë faktit të kryer, po më dikton. I thash unë nuk po flasim për bindje politike, po flasim për një kriminal të njerëzimit. Po fati juaj, thash, jeni në Shqipëri dhe nuk u morën masa, i thash, edhe ai vazhdon akoma të lavdërohet për çfarë ka bërë. Që nuk u morën masa të ndëshkoheshi, të paguan. Edhe kjo i bëri që të dalin hapur, është edhe ignorancë, edhe aq më tepër ja bëra që ti je shkrimtar. Një shkrimtar ja bëra duhet jetë dritare, ku njerëzit të hapet horizonti, jo pasqyrë ku të përplaset imazhi, aty i thash u përplas imazhi yt. Edhe i thash më vjen keq, por nuk e mamiku jam. Gjithsesi shkrimtar është fjalë e madhe. Sot janë bërë gjithë shkrimtarë, prandaj. Po, është vërtet pa i ka shkruar. Nëse shikoj nga kjo anë. Shikoj nga kjo anë. Nuk e di, ai ka shkruar shumë libra, ka vajtur në diasporë për t'i prezantuar që jo brenda, që jo në diasporë se u shpreha shumë, po ka vajtur në vendet përreth Shqipërisë ku flitet shqip për të prezantuar librat e tij, kështu që mendoj, megjithse në Shqipëri e di që shumë njerëz publikojnë me mjaft të kenë lekun, edhe vene publikojnë libra. Gjë që unë për shembull nuk e kam dashur, më kanë thënë që po deshe i publikojmë me lek, jo do të thotë që ti nuk ke besim tek projekti që unë po të ofroj dhe kështu që nuk investon si shtëpi botuese. Dhe atëherë unë nuk kam ndërmend të het lekët kot. Kënaqem këtu në Itali mi publikuan shtëpitë botuese, po ato më organizonin prezantime libri, si thash, në Romë, paguanin udhëtimet, më kanë paguar hotelet ku kam shkuar, edhe për çunin, sepse njëra ajo shtëpisë botuese nuk mund të vinte, dhe ne nuk është se jemi atë mentalitetin e shqiptarëve e kemi, në çik ka ndryshuar në shoq, pa atëherë më thoshte jo, ti nuk mund të shkosh vetëm në Bologna, se do flija dhe atje, kështu që ajo shtëpisë botuese paguaj edhe për djalin e kurse në Shqipëri të kërkojnë të paguash. Kurse në Shqipëri, kështu që edhe për këtë thash, për principi, për parim, unë nuk i publikoj librat me lek. E drejt e gabuar, por e mendoj kështu. Ata në fakt më vjen keq se disa shkrimtar ja vlejnë me të vërtet, po janë të detyruar t'i publikojnë. Kurse këta që kanë mundësinë ekonomike vënë edhe dalin në lloj-lloj shkrimesh pa vlerë. Saktë. Okej, Rida, ne kemi gati një orë që po flasim gati, 50 minuta. Okej. Edhe filluam me Ridën shkrimtare. Edhe do doja që ta mbyllim këtë pjesë edhe pse kam një mesazh që më thotë duam të na lexojë Make Borgj, nuk e di, ndoshta më vonë nëse mundemi edhe mund ta lexojmë, nuk e di, Make Borgj, sepse të ndjekin, shikojnë që shikuesit të ndjekin edhe faleminderit të shkruajtur. Por para se të fillonim këtë, do doja këtu kemi një moment në studion tonë që kemi momentin e pirjes të një gote uji. Dhe në këtë moment Bledi, që është tekniku jon, na vë 5 minuta një këngë, pim një gotë ujë e kthehemi sërish me Eridën aktiviste.
Okej. Në rregull. Kthehemi me Okej. Ridën aktiviste o pata më ke borxh se duhet ta nxjerr unë atë se kam. Gjej edhe atë ma ke borxh edhe pastaj ndoshta Kalojmë mbasi të Rida. kemi mbaruar edhe mbyllim me ma ke borxh ndoshta. Ose, okej. Jo, e lexojmë më përpara, pastaj kalojmë atje se dua, nëse Si është të më duash mirë. ti. Mirë, faleminderit. Si të duash ti. Okej. Ai, Faleminderit Bledi për këtë këngë, kaq të bukur, Po. të pëlqeu. shumë. Kishte kurrë se dëgjoja, faleminderit. Bledi normalisht i zgjedh këngët në bazë të qytetit ku ke jetuar, ka dëgjuar Fierin dhe ka zgjodhi nga Fieri. Edhe unë kisha kohë pa e dëgjuar këtë këngë. Këtë këngë, kështu themi ne nga Portugalisi, këtë këngë. Okej, jemi rikthyer sërish të dashur dëgjues me Eridën. Edhe kishim, para se ta mbyllnim para këngës, kishim një kërkesë të një dëgjuesi për një poezi. E ke gati, Erida? Po, E gjete? e kam gati, Mund të po. fillojmë. Okej. Poezia titullohet Dëm shpërblimi, edhe është e shkruar nga Meti Fidani, edhe pse nga që e kam lexuar unë, atribuar mua. Duke sikur ishte jotja, në fakt unë mendova se ishte jote, edhe titullin Jo. ma ke borxh e kanë thënë. Po, e di sepse Okej. fillon, është ai refren që përsëritet ndaj Okej. u ka ngelur në mendje. Më ke borxh demokracinë, që babai me zi e priste. Më ke borxh ato gjuhë të huaja, që bukur i fliste. Dhe këngët e ti më ke borxh, dhe zërin kanarin. Më ke borxh baban, më ke borxh papajsin. Borxh këmishën edhe ndëris, gjakosur në burrel. Në birucat ku dielli as hyn e as del. Më ke borxh thonjë të ti, ja shkule për së gjalli. Oh, sa borxhe më ke, tu të marrë të djalli. Hallet e nanës, më ke borxh, të kusht, në sërin. Ti vellon i ahoqja dhe i veshe vetmin. Borxh dhe lotët e saj, që s'mi shlyen do të kur. Vite e vite në pritje, me burr e pa burr. Më ke borxh të qarën e parë, që them, nuk qava, u tremba. Në kampin e gjazës, me polica e gjemba. Mushkonjat, kisha lodra, e baltën plastelin. Më ke borxh dritën, buzëqeshja, rien. Poezit e para më ke borxh, e zdiku mi gropose, e dyert e dijes që mi mbylle me kyçe e loze. Më ke borxh rinin, e dëftesë mbushur me vjeta. Më ke borxh jetën time, dhe të vashës me gërsheta. Për mua të përndjekurin, e prangose në vetmi. Më ke borxh dy zemra, borxh një dashuri. E thanë që marzitan dhe o i marë usosën. E thanë që të hoqën zvarë e diku të varosë. Për një natë, dole nga dheu e unë gjallë lugat. Ti që ngrysesh diktator e gdhiesh demokrat. Shëmbëltyra jote sot sham diktaturën. Ti e vetëm një ujtë që ke ndërruar lëkurën. Je e njëjta fytyrë me djallëzira kallajisur. Ti, persekutori im, në kollëtuk ka pardisur. Unë vetëm i përndjekuri, por jo lipsarit. Me prallat e tua, jam mbytur gjerë në fyt. Ti, je mbarsër me ligësien, që në embrion, që në vez. Tu, paqen e zez. Kjo ishte poezia. Hej, prandaj shumë mendojnë që është e jotja, se me të vërtet me gjithë shpirt e reciton. Ka shkruar dhimbjen e të gjithëve. Unë e konsideroj këtë poezi himni i ishte për ndjekurve politik. Po, e ndjej sepse është historia jonë. Është e vërtet. Edhe është kur isha në protestë në Padova të shtunën, më ka ardhur një person, Madiana, një
e pash të vuajtur, i thjesht, po e shikoja në atë vuajtjen e tij aq fisnik, që megjithëse unë isha shumë emocionuar e rrethuar nga persona të ndryshëm, edhe nuk arrita dot t'i jepja atë vëmendjen e dur, por më tha mua, kisha një pyetje, urdhroj, thash, ti je ajo, tha, vajza që recitoi poezinë, më ke borxh, edhe ai tha. Edhe ajo të... Po, edhe i thash, po, jam unë. Unë faleminderit, ja bëri faleminderit. Ajo ishte historia, tha, ajo ka qenë nanës time, tha që ka vuajtur burgjeve, tha, ajo do ftesa me vjeta, edhe me ata lotët e tij kështu, edhe ja bëri, unë tha, do të doja shumë në një moment tjetër më të përshtatshëm të pija një kafe me ty, tha, në shenjë respekti. Edhe kjo e di sa më preku. Është me të vërtet prekse umane. Po. E në të pak të Erida në atë, do më thënë, në protesti u njohëm ne me Eridën. Eridën, unë para protestës në Padova nuk të njini më roft protesta, që u njohëm, po jo vetëm unë, po Elena edhe Elona, do më thënë, gjitha vajzat e shoqatës tonë ranë dashuri me Eridën. Erida. Unë të pas për të parë tek protesta, në rënqethe mishin, me poezit e tua, me fjalimin tënd. Edhe pse pate pak kritika, më duket sepse pol edhe në italisht, po s'ka problem, i kalojmë të gjëra, nuk na vrasin shumë. Mund të them diçka për këtë fjalimin italisht, me qenë se jemi dhe në radio, edhe kështu ndoshta na dëgjojnë më tepër njerëz, se mbase disa edhe nuk e kanë thënë, po u shprehen se kisha folur italisht. E përsëris, sikur se thashte në një koment, nuk e bëra për t'u dukur, për të treguar që unë di italishten, apo e shkruaj apo e flas, e bëra për të sensibilizuar opinionin publik ndërkombëtar. Ne jemi emigrantë dhe emigrantët e kanë këtë mundësi, por gjithashtu e kanë edhe për detyrë. E para, e dyta, çështja jonë është një çështje që nuk ka lidhje me politikën. Ndaj nuk dua që këtu ku jetojmë të merret çështja jonë si çështje me një parti apo në një tjetër, apo të shfrytëzohet për qëllimet e tyre. Kjo ishte. Dhe veç kësaj, e treta, por jo më pak e rëndësishme, ishte sepse aty ishin të pranishëm shumë italian, veç gazetarëve apo ata sindakalistët që folën, që mu bëj qefi shumë, po kishte edhe vajza, djem që kishin të dashurit e tyre italian, po edhe mbështetës të tjerë shoqëria që erdhën, shoqëria italiane, edhe ishte një shenjë respekti kundrejt tyre. E shpjegoj dhe nuk, nëse e kritikon dikush tjetër, nuk ka ndërmend më të kthej përgjigje. Kjo është hera e fundit që kthem duke shpjeguar arsyet e fjalimit italisht. Nuk e di sepse njerëzit kanë mendjen e vete dhe ne nuk mund të hyjmë dot në mendjen e tyre, po unë me të vërtet kishte edhe disa, po e vinin re, kanë ardhur tek unë disa graja, thoshte Madiana, po keni përgatitur ndonjë gjë në Itali, se po shihnin shumë italian që bënin domethënë përkthime, njerëzit të afërmit e tyre u përkthenin, se ishin me të vërtetë interesuar, edhe nga puna ime ishin 7 vet vetëm nga puna ime që i kishin ardhur aty, nuk u përktheva se nuk kisha kohë. Por në atë moment po ndjeshe me të vërtet nevoja për të folur në italisht, tash unë nuk kam përgatitur, por në atë moment nuk e di se si hyre ti, thash unë se kam përgatitur, por Erida po. Që kështu me të vërtet më ke shpëtuar. Është edhe një zonjë, nuk jam bëja më në termin, një zonjë shqiptare nga Port, edhe ajo më erdhi një bjonde që sa tani nuk më vjen as emri, edhe ajo ka ardhur që jo duhet të thuhet, duhet folur në italisht, sa duhet të kuptojnë edhe italianët që na kanë ardhur, duhet të flasim në italisht. Se nuk ishin vetëm italianë, ishin edhe disa komunitete të tjera që erdhën në mbështetje të kauzës son, sepse ne këtu në Padova për fat të mirë kemi shumë raporte të mira me të gjitha komunitetet e huaja, me komunitetin italian, jemi shumë, domethënë bëjmë shumë aktivitete bashkë. Edhe na përkrahën, erdhën me gjithë qef, edhe pse ishte festa e Sant'Antonios, shumica e tyre janë besimtar, edhe shkuan, domethënë i kanë bërë me vrap, ik nga karvani Sant'Antonios, hajde tek protesta, nga protesta tek, edhe besoj se
për ne, unë të falenderoj sepse na ke nderuar, mirë që të vajti mendja, mua nuk më kishte vajtur mendja në fakt, po me të vërtet, le të thonë çfarë të thonë, na ke nderuar në atë edhe, sepse nuk fole vetëm në italisht, për kush të thotë, për ata që thonë të thonë pse flet në italisht, nuk fole vetëm në italisht, fole në shqip, e bëre tënde, fole edhe në italisht. Megjithatë, ti kthehemi protestës. Po. Se po protestojmë ne në Shqipëri? Kjo nisi gjasme, shkaku bë ajo e nartës, zogjve migratore, flamingove, por sikur se ndodhi edhe në Serbi, që u morë çështja, që u bë protesta e madhe atëre për rënien e qeverisë, për rënien e Vučić atëre, nisi nga rënja e një që ishte ajo me stacionit hekurudhor, cimentos, betonit që ra atje, që edhe nga ajo nisi, pastaj u bë proteste madhe për që u ngritën kundra qeverisë. E njëjta gjë edhe këtu u ngritën, ky u bë shkak, po kishte arritur Shqipëria në një pikë që nuk mbante populli shqiptar, nuk po mbante më. Ajo u bë shkak dhe tani kërkesat e tjera që janë shtuar, jo që janë shtuar, po që janë thënë qysh në fillim, janë korrupsioni, mungesa e shëndetësisë, ikja që emigrimi në masë i popullit, sidomos i rinis, intelektualve që nuk jetojnë dot në atë mënyrë, sepse atje fiton ignoranti, janë shtuar ignorantët me shkollë dhe kanë ikur ata që meritojnë vërtet, sepse kanë vlera, sepse kanë parime. Kjo e bari popullin, edhe fakti që të marrësh ti, sepse kjo pjesë, kjo tokë këtu më pëlqen mua, edhe ty unë të nxjerr që dokumentat e tua janë falso, e të nxjerr nga shtëpia, kjo është e tmerrshme. O për shitja, do vi një ditë, ne do ngelemi pa dhe. Në qoftë se vazhdojnë kështu, në qoftë se nuk ndalet këtë radhë, ne ikëm, u shuam si kom. Dikur e kishim me turkun, po ky po na bën më keq. Sepse e kemi brenda, nuk e çaj ban. Edhe ajo arrogancë si trajton protestuesit, si thot unë nuk iki nga vendi, unë nuk e di, po të kishte pak sedër, pak dinjitet, do thoshte, këtu isha po e la. Po ka ardhur në atë pikë që ai e di shumë mirë çfarë humbet në qoftë se jep dorëheqjen, dhe me qetësi nuk ikën. Shohim tani zhvillimet e fundit si do vazhdojnë. Si lindi kjo protestë? Nuk lindi nga opozita. Opozita sa është fajtore, bashkëfajtore në këtë protestë, nuk i dihet si lindi nga pakënaqësia dhe në një nga një moment në tjetrin mori për masa gjigante. Nuk nisi nga opozita, edhe pse të them të drejtën nuk dua tani të bëj politik, sepse unë nuk jam me asnjë parti, edhe pse më kanë kërkuar, nuk jam politik, po këto janë çështje, janë reale, sepse në protestat tona thirrja e vetme, ajo që më dizotëronte ishte Ramanburg, Berishanburg, po. I bie që ju të dy në bashkëpunim e keni çuar, edhe pse nuk i pëlqen, se në fakt është e kot që të fshihemi mbrapa gishtit, sepse neve dy parti kishim, PD, PS. Kush ka votuar PD, kush ka votuar PS. Ata ishin. Por tani, kjo nuk do të thotë që edhe pse votuam PD-n, edhe pse votuam PS-n, duhet të lejojmë, apo të kemi frikë ta themi që i kemi votuar, po i kemi votuar drejt ta haj njërë tjetrën, sepse ata ishin e nuk kishin. Ndoshta tani kanë lindur këto frymat të reja, këto partit të reja, nuk kishim alternativa. Edhe kush midis dy të këqijave zgjidhte të keqen si pas me të vogël, edhe ata votonim. Por gjërat po ndryshojnë. Domethënë, po lindin parti të reja, ose po lindin dhe lëvizje të reja, lëvizje shoqërore si kjo që po ndodh tani, që unë nuk e di se ku do përfundoj dhe si duhet të përfundoj, edhe shpresoj të ketë të konkretizohet në diçka, sepse do ishte e humbur gjithë kjo mund dhe gjithë kjo dërës që kanë derdhur deri më tani. Nuk realizohet gjë me këtë rast, jemi të humbur, jemi të mbaruar, po unë kam besim se kjo do arri atje ku duhet. Ja, është bukur, kemi atë rinin e bukur, ashtu kemi
sepse që nga rinia, Vërtet, ku ishin gjithë ata të rinj? Ku ishin? Mendonim se jo ishin. po flinin në gjumë. Po ja që pritën momentin e përshtatshëm, edhe mos themi që kemi rritur fëmijë koti, sepse unë në atë moshë kam djalin 21 vjeç, mosha e re që është ngritur në këmbë dhe mua më bëhet zemra mal, sepse them këtu është edhe roli gruas, Madiana, sepse kemi edukuar me ndjenjën e atë dashurisë. Unë gjithë këto ditë edhe kur shikoj tani që shqiptarët nisen nga diaspora janë shkuan atje në Tiranë në mbështetje të bashkëdhetarëve vendas, është diçka madhështore. E di si unë dukur pash ato makinat me flamurët që valviteshin, sikur në kohën e Skënderbeut, që u ngrit ai me 300 kalorës edhe me kal. Po, ne po ikim me makinë. Tani janë mjetet moderne, janë makinat. Po. Po ajo që doja të thoja, për sa i përket ne grave, se të them të drejtën, në Padova ishin shumë gratë që folën dhe ishin shumë vajza të lindura, biles këtu që u dridheshe zëri vajza, asgjë kundër burrave, por nuk e dija e vurere, ishin shumë gratë që flisnin tek protesta jo në Padova, por duhet të kemi parasysh që tek protesta e Rjollit, ishte burnesha e Rjollit, si e ka emrin Luciana, ishte ajo e para, ishte ajo që bashkë me fëmijën e vet vajti hipi mbi ato fadroma për t'i ndaluar. Sot ka 2 ditë është Mariana Koçeku, është gjithmonë vajzë, domethënë neomalsoria, është gjithmonë grua, ajo që nuk është e thjeshtë të dalësh nga ajo vorbull ku janë ata, nuk është e thjeshtë të thuash po e lë mandati nuk e lë ajo xhamën edhe mirë le ta mbaj, po nuk është e thjeshtë të bësh atë që bëri ajo. Kemi dhe Spiropalin që pak a shumë mundohet të bëj të vetën, por prapë ajo që dua të them në të mirën e të keqe janë gra. Gratë ato që marrin iniciativë. Janë gjithmonë gratë. Gratë që marrin iniciativë. Po. Jemi zëj fort, jo zë që i bashkangjitet, po zëri qendror i kësaj proteste. Si duket jenë. Po, jo, është e vërtet. Edhe është si të thuash, ndoshta nuk e di, burrat ndoshta janë më diplomatik, po prapë jo, se pa burrat nuk e bëjnë dot asne, po ndoshta gratë kanë atë zërin, shprehen më, janë më në shekuj, ne kemi si nuk kemi pasur forcën, jemi më munduar të rekuperojmë duke përdorur fjalën. Edhe zëri pastaj i shoqëruar me vepra, siç e bëri ajo në Rjoll, po atëherë merr fuqi edhe fiton dinjitet. Është vërtet, sepse këtu në emisionin tonë unë kam pasur edhe shumë vajza dikur në 1990 pjesë e protestave të 90-s, protestave të studentëve, tashmë janë gra. Po që vërej që gjithsesi gratë dominojnë, domethënë kanë atë forcën, kanë atë kurajon diçka më shumë, kanë një si të thuash atë spintën në italisht për të ecur përpara. Për të ecur përpara, po. Edhe shpresojmë. Mendon se do ketë, e tham edhe çfarë, mendon se do ketë ndonjë Mendon se do japi dorëheqje Edi Rama, drejt me thënë? Me protest vetëm pa e detyruar, jo, nuk i kënaj. E thash edhe më parë, ai e di që ka për të humbur shumë, sepse e di qa e pret nëse jep dorëheqjen. Kështu që dinjiteti normal e ka vënë në këmbë ai. Popullin e trajton sikur të jemi dele, njerëz pa vlera. Shqipërinë po e ka bërë pronë të vetën, edhe kështu që ai nuk arrin dot, nuk i di ku i ka ma kufit e ti. Ai me një fjalë me mirë nuk hika. Nese, me gjithatë një fitore të vogël e patëm, si protestë morëm, sepse komuniteti europian u bilançua. Atëre, ne fitoria u bë këtu, Madiana, fakti që thuhet Ramanburg, Berishanburg,
Është gjë fitore. Kjo është gjë fitore sepse është e paimagjinueshme disa vite më përpara, thua. Po, brava, që të ndilnin kundra dy partive, të majt apo të djathtë, dy partive kryesore, një. E dyta, shikojmë atë oti për herë të parë, mu bëj zemra mal, nëse dikur thoshin feja e shqiptarit është shqiptaria, më në fund të arriti partia e shqiptarit është shqiptaria e marrë të mira. E vërtet. Edhe veç kësaj protesta e nxori fytyrën e vërtet të Sali Berishës me ato që kanë ndjekur unë, sepse ai tani larë që kanë ndrruar pllaka. Në fillim ai u shpreh kundra protestave, pro investimeve të huaja në vend. Kështu që këto janë arritje të mëdha për sa na vjen hidhur, shumë njerëz u zgënjyen si nga një anë dhe nga ana tjetër, edhe vunë Shqipërinë para interesave, para partisë, vunë Shqipërinë, vunë të ardhjen, më në fund e kuptuan të ardhmen e fëmijëve. Është tmerr të ngelesh pa dhe. Se me këtë hap, ne nuk do kemi më një vend, do jetë i të tjerëve. Ne nuk mund të shkojmë te vendi jonë në qoftë se bëhen gjithë ato që bëhen, ose do shkojmë si të huaj, si turista. Edhe në lidhje me këtë, unë do lexoja, Madiana, një poezi që ka lindur ditën e protestës në të studentëve në Padova, kur pash rinin atje. Edhe unë bajta një fjalim të shkurtër atje, Shqip, atje folë Shqip. Edhe aty më liri dhe kjo, i kërkova ndjes me një fjalë që nuk arritëm dot të mbronim Shqipërinë, po alam atyre pesh. Kjo poezi imja, mendoj se gjenden shumë prindër shqiptar në të që kanë lindur edhe rritur fëmijët në vend të huaj, titullohet Letër Timbiri. Më fal, birim, që të linda rrugëve të botës dhe të desh të rriteshe larg dashurisë së gjyshërve të tu. Më fal, që nuk të dash një dhe. U ende hallakat, e huaj në vendin tim, e huaj në dhe të huaj, ku të desh të përballeshe me egërsinë e racizmit. Më fal, që e braktisa Shqipërinë, por më kupto. Duhej të ikja plagëve, vuajtjeve, kujtimeve. Desha t'i harroja. Nuk munda. Më fal, për herët, kur ula kokën përballë padrejtësisë, kur në pranin tënde u jepja para policëve të vendit tim që t'na lejonin të kalonim. Mos i gjyko. Edhe ata kishin fëmijë për të ushqyer. Më fal, që të lash trashëgim plagët dhe dhimbjen time, që t'u desh të luftoje për ëndrat e mia dhe të tuat. Pa pishtar, pa udhërrëfyes. Më fal, dhash krah për të fluturuar. Të mitë mi pren kur linda. As dritë nuk u bëra dot në errësirën tënde. Sytë mi shuan herët. Tani shoh dritë vetëm nga sytë e tu. Prandaj, biri im, sot fluturo edhe për mua. E nëse mundesh, falm. Kjo është poezia. Kjo e mrekullueshme. Për ne që jemi nëna, apo besoj për gjithë, po kush është nëna akoma më rënqetëse. Faleminderit. Faleminderit ty për gjithë këto shkrime. Të falenderoj për gjithçka. Për gjithë jetën, për gjithçka ke bërë, edhe në këto ditë, për protestat e gjithmonë kudo, jo vetëm kudo, ku ka protesti ti je gati, vajte në Verona apropo veç në Verona u bëm vonë vetëm trafik, ne ishim në Novara. Edhe kur po ktheheshim, kemi mbaruar, ishim në një drek atje dhe tham kur të kthehemi, vemi. Mirë, pa ajo drek ishte një pagëzim, një fest pagëzimi, ka zgjatur deri në 7 pa një çerek të mëngjes, të darkës. Edhe ata e kishin në 8,
kur ashtu gjetëm trafik rrugës, nuk arritëm dot. Ne kur kemi arritur ne në Verona ishte ora 10:30, se kalonim rrugës do ndaleshim patjetër. Kështu që 10:30, po më tepër se unë këto ditë sa herë kam qenë në protesta, kam marrë se kam punoj në darkë edhe këtu në Veneto jam bërë gjithmonë në darkë protestat. Edhe unë kam marrë një punëtor që më ka zvendësuar të puna, kurse im shoq nuk ka mundur sepse ne me ato jetojmë, jemi njerëz që jetojmë me punë, kështu që njëri nga të dy duhet të rrinte. Duhet të punoj. Duhet të punoj sepse ne kemi një pizzeri. Edhe pizzeria të shtunë të diel njërë nuk e mbyllim dot. Okej, Rida, kemi ardhur gati në fund të transmisionit tonë. Unë do të falenderoj shumë, doja të thoja nëse kemi diçka për të thënë që e kemi harruar, nuk e prekëm, do të përshëndesësh dikë, mund ta bësh, edhe unë shpresoj të kemi sërish në transmisione të tjera, me poezitë dhe me librat e tua të rinj. Po. Unë të falenderoj ty për ftesën, do përshëndes Elonën. Edhe Elenën, se për ndryshe. Edhe Elenën, po. Jo, po Elona ishte ajo që edhe Elena. Elona ishte ajo që më mori, më kontaktoi, se unë isha shumë me mëdyshje, të them të drejtën. Po. Në fakt, ajo shumë vindse, ti më ke përfshirë, të lutem pranoje, shiko se do ishte për ne, mua do më pëlqente shumë, edhe i thosha, po nuk jam marrë ndonjëherë, po jam për ti shiko se do jetë një bashkë bisedim, do thuash ato tua, po shumë vindse. Kush e di si ti s'kam bërë ndonjëherë nga këto anonimet, po s'ka problem, se këtu ne jemi hapësirë e lirë, na pëlqen shumë liria, edhe në fakt besoj se unë ndjeve shumë mirë, shumë e lirë. Unë ndjeva shumë mirë, faleminderit. Jo, me gjithmonë të ndjeva sikurse më tha Elona, ne nuk kemi piketa, ti mund të flasësh çfarë të duash. Edhe kurse Elena më tha që ai zërit më tha, mua shiko tha ti ajo tha, po e tha. Po. Ti ajo tha më ke borxh. Ai zërit më tha, mua më është i mjektuar në tru. Qa do më shumë, Erida, qa do nuk mund të ambylli më shumë se ka, zëri jot më është i mjektuar në tru. Faleminderit, jo, jam gjendë shumë mirë edhe përshëndes të gjithë dëgjuesit e kësaj radio dhe shoqen time, miken time të mirë Merjemen, ajo është dashuri. E përshëndesim edhe ne, unë të përshëndes ty, faleminderit për kohën, për mendimet, për gjithë çka ndave me ne. Unë ju përshëndes edhe ju të dashur dëgjues që ishit me ne deri në këtë orë të vonë. Ju uroj një natë të mirë dhe dëgjohemi të dielën e ardhshme. Natën e mirë. Zëri i diasporës nga Mariana Nuregjini. Window Radio.